Znaczy oni fatë vërtet i malë në jetë që unë kam pasur një gjyshe si zonja Ganimet Gjilani, këshu një hinë nga të gjithë gjyshja ime, e mira, e mrekullushme, gjyshja ime, nëna, si që quaj e unë. Ajo ka qenë mentorim, ka qenë një njëri i cili më rriti, më edukoj, dhe më mukoj, bitë gjitha me dashurim për njerëzit dhe me dashurim për jetën dhe për dijen. Në familjen e Avni Gjilanit, të shpërngulur nga Kosova si shkak i masakrave serbe e të vendosur në Tiran, ku a i kishte nisur angazhimin e ti patriotik, por rritej dhe një vajzë që do të binte në sy në vitet 30, për sharmin e saj dhe inteligencën e spikatur. Ajo quhej Ganimet, së bashku me të motrën e saj, Faziletin, do të shkolloheshin në strukturat më të mira arsimore për femra të asaj periude. Të dy motrat, së pari, ndoqën Institutin Kyrias të motrave Qiriazi në Kamës dhe pastaj Institutin Femnor Nana Mbretnesh. Ganimeti shquej në të gjitha veprimtarit artistike të shkollës, sidomos në manifestimet e fundvitit. Ajo mbaroi shkëlqyer Institutin Femnor dhe pas së diplomimit, ju dha e drejta për të vazhduar studimet në njërin nga universitetet e Italisë bashkë me shoqin e saj, Mysine Kokalari. Ishte një grua me katër gjuhë huaja. Fliste rrjedhshëm anglisht, frëngjisht, italisht, kishte edhe turqishtën e fliste do nga familja nga gjyshja. Në vitin 1930, Ganimeti fejohet dhe martohet me Rauf Fratarin, birin e patriotit të mirënjohur të Mallakastrës, Hajreddin Fratari, i vrar nga forcat rebele të Haxhi Qamilit. Si një intelektuale e formuar, një grua me botë të pasur shpirtërore, me bazat të forta atë dhe dashurie në edukimin e saj dhe me tiparet e një femre të fort, Ganimeti po jeton të lumturin në fund vitet 30 dhe fillim vitet 20. Në jetën e saj, kishin ardhur njëri pas tjetrit dhe dy fëmi, vajza Sabire dhe djali Hajreddin, që kishte marrë emrin e gjyshit të ti, Hajreddin Fratarit. Pozicioni që mori gjatë luftës bashorti saj, Majori Rauf Fratari, duke mos rënë në kompromis me komunistët për fatin e Kosovës, shënoi dhe kthesën e madhe në jetën e familjes. Pas prishjes së marrëveshjes së Mukjes, Raufi qëndroi pranë Abas Kupit dhe qëndrimi në këtë krah të luftës ishte shkaku që më 27 nëntor të vitit 1944 ai largohet nga Shqipëria për t'i shpëtuar hakmarrjes së komunistëve. Ganimeti mbetet në Shqipëri, fillet vetme me dy fëmi të vegjël për të rritur. Baba e rregulloi që nëna të ikte si e smurë, se rregulloi që kishim gjithë mjekët e këto, por këto i thanë po mund shkoje atë shërohet nëna, si e smurë, po i dhanë raportin, po fëmi do qëndrën këtu, nëna nuk pranoi. Da e insistoi, i fëmi të mbajmë në, nëna nuk pranoi, qëndroi këtu, naturish ishe arsimtare, nuk i dhanë punë, u morë me rritjen tonë. Fati që në shkollën kishe bërë, kishe mësuar edhe roba qepsi, kështu që punoj si roba qepse, dhe u morë me rritjen tonë dhe edukimin tonë dy fëmijëve. Dimensioni i marrëdhënieve njerëzore shikohet më tepër ku njerëzit nuk i ke pranë. Unë, kur për aq kohë sa jetova pranë gjyshes time, vërtet e doja të mërzish, adhuroja, kisha një debolesë të veçantë për të. Por, mbasi ajo në lanë në vitin 2009, ndodhë të shpesh që po thuaj se për shto moment të ditës ose të jetës unë rikthehesha dhe kujtimi i saj. Dhe bile djali im gjithmonë thoshte, që ka thënë nëna për këtë? Si ka të sugjeruar nëna për këtë? Kjo të regon që ajo jo vetëm që më ka edukuar, por ajo ka lënë gjurë në gjithë formimin tim. Dhe nga gjithë mentorët që njeri u mund të ketë apo mund të hasë në jetë, unë pa dyshime se asaj vë formin e parë. Është një person i cili nuk ka qasë të jetës, nuk ka moment të vështira apo të bukur të jetës, që i margjë i saj dhe fjala i saj konqize e mënqur të mos të vinë në mundje. Dhe të tjetë si një kurorzim i asaj që ndodhë, si një përfundim. Fjalinë e fundit gjithmonë do ta jap pikërisht leksionin që ajo ka dhënë. Dhe është shumë interesante se leksionet e saj ishin të thjeshta, ishin të tipit, domethënë diçka ndodhte dhe ajo menjëherë jepte konkluzionin në mënyrën më të thjeshtë, por edhe më elegante. Njeriu kur
kur vendoset para një prove shumë të vështirë ose si kalon një fazë shumë të vështirë të jetës, thjesht vuan. Pas këtij momenti të traumës, të vuajtjes së fatkeqësisë, ti do të arrish të kuptosh vërtet vlerat njerëzore dhe shpirtërore të atij njeriu. Mendoni një grua e re, e bukur, 24 vjeç, i shoqit detyrohet, 25 vjeç i shoqit detyrohet të vlerë dheun, ajo është me një vajzë 4 vjeçë me mamën time dhe me një djalë 2 vjeç. Në një regjim të cilin ajo nuk e kishte aprovuar, një regjim të cilin ajo e kishte kundërshtuar dhe sigurisht një regjim i cili nuk i afroi asgjë. Tani kë njëri i hedhur në këtë fat kaq të zi, mund të merrte të gjitha llojet e dimensioneve, të gjitha llojet e drejtimeve. Ajo zgjodhi drejtimin e ndershmërisë, drejtimin e virtytit, drejtimin e mos konsumimit të vlerave njerëzore. Ky është për mendimin tim dhe një nga momentet që tregon më së miri karakterin e saj, tra karakterin e një njeriu dhe të një femre të vërtet që sa doj vështirë të jetë sistemi, nuk bëhet pjesë e sistemit. Pas aratisës së bashkëshortit, me të cilin jetoj vetëm 5 vite të jetës së saj, Ganimeti gjeti mbrojtje të familje të atit, Avni Gjilani, nëna e saj Sadia dhe vëllai Feti. Për Ganimetin, tani e tutje filloj një jetë tjetër. Duhej të qëndronte në hije, për të shpëtuar nga internimet si bashkëshorte e njeriu që ishte shpallur kriminal lufte. Ajo nuk mund të punonte në arsim, në profesionin për të cilin pat krye shkollimin, po ashtu edhe pse dinte disa gjutë huaja, as ato nuk mund t'i jepte si mësim. Por fal lëndës së ekonomisë shtëpiake, që kishte përvetësuar në institutin femnor, ajo u bë zonja që të priste të qepte rroba e kështu, me duart e saj, ushtroi në eshte profesionin e rrobaqepsës për të ushqyer, rritur dhe shkolluar fëmijët. Diçka tjetër e cila të lë gjithmonë kujtohet gjithmonë e më tepër në nga jeta e saj, është fakti që megjithëse jetuar në atë sistem aq të vështirë, megjithëse jetuar në atë sistem aq të varfër, e kishin lënë patriska, ajo punonte në një makinë Singer, qepte, ishte me 3 gjuhë tuaj, ishte një intelektuale vërtet, kishte mbaruar shkollën e nënës me 3, ishte niveli arsimor më i lartë atëherë në Shqipëri për femrën. Në të njëjtën kohë, ajo nuk arriti të mposhte nga varfëria, nuk arriti të sundonte ajo gjendje e rëndë ekonomike. Por kundrazi, ishte një gjendje që me pak të arrinte të shtonte tavolina të bukura, të arrinte të gatuante në mënyrë të përsosur dhe biret më na edukonte që shikoni se dashuria vjen nga stomaku, shikoni se sa bukur domethënë është kur çdo gjë shtohet me dashuri dhe çdo gjë gatuhet me dashuri. Dhe mbaj mend që ato tavolina dhe ato gatime që ajo ka bërë, do më thëmë janë të një dimensioni të jashtëzakonshëm, po të kujtosh paktin që sa pak asortimente kishte atyre për të blerë. Ku kam udhëtuar për herë të parë në Spanjë, edhe kam provuar taco, tapas, atyre thash, tapas, gjysha ime i ka pas gatuar tapas këtu e 30 vjetë për para, për ne. Pra, ishte një grua e cila dinte shumë, por dhe ofronte shumë, dhe ishte një grua e cila e gjente bukurin të gjërat fare të vogla. Për të dhënë atë dimensionin e jetës që nuk ka rëndësi të gëzohë gjërave të mdhaja, gëzohë jo atyre gjërave të vogla. Dhe këtë na e mëkoj. Na e mëkoj sepse ajo gjithmonë thonte, unë isha që isha e pasur, i thoshte, na të regonte, dhe unë isha që rash dhe farfëri, nuk të bën pasuria, të bën ajo që ka ti bën me jetën tënde. Edukimi, ndershmëria dhe mbi të gjitha dashuria për njerëzit. Ganimet Gjilani gjithë jetën e saj jetoi me ndjenja të forta patriotike dhe me zemrën e coptuar për të parë Kosovën, e vendindin e të atit. Ajo kur nuk e lidhi urrëtin për komunizmin me abandonimin e dashurisë për adheun. Komunizmi ishte një e keqe që Shqipërisë i kishte rënë për pjesë, por adheu ishte përteja saj që kishin projektuar komunistët. Ky ishte vizioni i saj. Ajo mendonte, ndëronte dhe besonte se Shqipëria do të bëhej një ditë dhe do të rimerte lavdina atyre burave që e kishin bërë atë të pavarur. Mendoj që gjyshja ime na ka mkuar me njatë dhe dashurisë dhe jashtëzakonshme. E donte adheun jashtëzakonisht pavarësi dhe nuk ishte një gjendje që t'i ndante gjërat. Për ta adheun nuk ishte komunizmi, nuk ishte sistemi që ishte vendosur. Për ta adheun ishte si që kushtë nga këmë thonë të gjithmonë, dheu ku më ka rënë në koka.
ku kam njohur nën e atë, ku më një dhe guri tha, sa herë me reciton të këto, festa e saj më e bukur për të, në cilën ajo vërtet priste gëzime, priste urime, më falë, ishte 28 nëndori. Unë nuk një njeri i cili kujton të patriotët, kujton të vargjët, dhe mbaj mund që kur unë u erta për në Amerikë, më përcoldi dhe më tha, ik, e artë shëndosh. Nuk do të që unë të emigroja, do të që unë të jetoja në Adena, të jetoja në Shqipëri, e do të adhe unë e saj në form edhe Kosovën, sepse nga jadi ishte kosovare, jërë zakon ishte gjithmonë, mundohi do me thënë të në makon të me adhe dhe shurin si një vlerë e madhe që duhet të skalitet të kështo njëri. Pas aratisës Raufë Fratarit, në nëntor të vitit 1924, Ganimeti nuk e takoi më kurrë për së gjalli bashortin e saj. Prej tij merrte në vitet e para të regjimit, her pas here, ndonjë letër që vinte në adresën e një kushëriri. E dinte se rruga e emigrimit e kishte çuar në Shtetet e Bashkuara, në New Jersey, por nuk do të takonte më kurrë sa ishte gjallë. Lajmi i vdekjes së tij pas një atentati në vitin 1973 e rëndoi më tej gjendjen e saj emocionale. Por goditin më të rënd, ajo e mori 5 vjet më vonë, kur regjimi i burgosi djalin e saj të vetëm, Hajreddinin, në vitin 1978. Ganimeti u detyrua për 10 vite me radhë të ndjek të birin nga një riburg në tjetrin. Me gjithë rëndimin emocional që ajo pati në jetë dhe që u rëndua vit pas viti, njëherë largimi burit, varfëria e rritjes së fëmijëve, pastaj hyrja e djalit të saj të vetëm në burg, të tëra këto njëra pas tjetrës nuk e mposhtën jo vetëm mirësinë e saj, por ndërkohë nuk e prishën atë dëshirën e saj për edukim, vetë edukim dhe dëshirën e saj për të lexuar, për të informuar. Ajo ishte një femër e cila mbasi punonte gjithë ditën, rënë në makinën qepse dhe bënte dhe humor me veten e vet, rinte izoluar brenda shtëpisë së saj dhe thoshte un jam burgosur brenda shtëpisë. Nga ana tjetër natën lexonte pafund, kërkonte dhe të nesërmen diskutonte me atë rrethin e ngushtë shoqëror apo me rrethin e ngushtë familjar. Dhe bile bënte debat, ma sillte librin, nuk ma solli librin, kam edhe kaq faqe për të mbaruar. Dhe kjo u bë si model, u bë si një form në familjen tonë që ne patjetër duhet të informohemi sa më shumë, të edukohemi sa më shumë, që të përsosemi, vetë përsosemi sa më shumë, sepse modeli ishte pikërisht gjyshja. Në vitet e shkollës në Institutin Nana Mbretnesh, Ganimeti ishte shoqe klase me Musin e Kokalarin, Misi që do ta ruanin deri në fund të jetës, edhe pse regjimi i kishte vendosur në frontin e armiqve të popullit. Kur Musineja ishte në ditët e fundit të jetës, e shtruar në spital, Ganimeti shkoi dhe e takoi për herë të fundit. Musineja ishte gëzuar shumë kur e kishte parë, por ishte trembur për fatin e shoqes së saj që përgjohej vazhdimisht nga sigurimi i shtetit. Ik, Ganimet, ik. Boll këta të kanë shkatruar jetën. Djalin e kanë burg. Edhe takime me mua të duhet ty. I kishte thënë Musineja, por Ganimeti kishte sakrifikuar dhe kishte parë për herë të fundit shoqin e saj të rinis. Ai imazh i fundit i Mysines i mbeti tërë jetën në kujtes. Fatkeqësit që i ndodhë në jetë, sigurisht që ajo i përjetoi, por mundohej që edhe t'i kalonte me një tis të let umori, duke të thënë gjithmonë që te guri varit më shkruani vdiq nga biografia e keqe. Pasi të rjetën e saj, ajo biografia e keqe, e shoqëroi, nuk e la të zinte punë, nuk e la të më thënë të vërtet të dilde nga ajo kulla e errët e shtëpis për të jetuar jetën e saj. Fundi i regjimit komunist shënoi një dritë shpresë dhe ringritje në familjen Fratari. Pas lirimit nga burgu të të birit, Ganimeti pati fatin të përjetonte shijen e lirisë së dikurshme. Fundi në një makthi të gjatë gjysmë shekullor, mundi të shijoj sukseset e të birit në biznes dhe, mbi të gjitha, të udhëtonte drejt Amerikës për të përshëndetur për herë të fundit me bashortin e saj në një prej varezave të New Jersey. Ishte një lamtumir që kishte mbetur në ajër që në vitin 1973, kur ajo smundej të ishte pranë në përcjelljen e fundit. Vitet kishin kaluar pa u ndjerë. Në portretin e Ganimetit ishin shenjat e 45 viteve në një vuajtje të gjatë
e të pambarimt, por dhe përpjeket për të mos u përulur kur. Shpesh herë më kujton Hemingway, tek plaku dhe deti që thot njëri u mund të asgjësosh, por jo të mposhtosh. Kështu ndodhi me gjyshen tim, ata i asgjësuan jetën, por ata nuk e mposhtën. Ajo mbeti e virtyçme dhe ajo mbeti në të njëjtën kohë një njeri jashtëzakonisht i mirë, pra vuajtja nuk e bëri të keq, përkundrazi, e përsosi, e bëri të mirë, një njeri me një empati të jashtëzakonshme. Unë në jetën time nuk kam njohur një njeri të dytë që të ketë empatinë e saj, të gëzoj me gëzimin e tjetrit, të vuajtur për vuajtjen e tjetrit. Ajo ishte një ndër mira gra fisnike shqiptare, të cilat sakrifikuan jetën e tyre për fëmijët e tyre, të cilat në një farë mënyre jo vetëm vuajtën të mërësish, po nga ana tjetër nuk arritën dot të mposhtën nga sistemi, në duke ridimensionuar edhe njëherë që sado i egër të jetë ajo që kanë rrethon, në fund të fundit forca që ekziston brenda njeriu, ajo është pikërisht forca që përcakton edhe ekzistencën e tij. Është tamam sikurse ajo shpreha e famshme që i tha Cezari, forca jon nuk qëndron tek yjet, por qëndron tek vetja jon. Sa herë e kujtoi këtë thënia që më kujtoi gjyshja e mrekullueshme.